你。 Bismillahirrahmanirrahim, rrahmani rrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu ala ashrafi l-khalqi wal mursalin, Muhammed ibn Abdillahi l-Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Të gjitha falenderimet janë vetëm për Allahun Gjelle Gjelalu, kryusin dhe furnizusin ton. Salavatet ja dërgojmë pe i Muhammed sallallahu alaihi wasallam. sallam. Pa që dhe shpetimi Allahu qofshin për familjen e ndershmet profetit, për shokët e ti besnikë, dhe për të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Sot me lehen Allahu xhelle xhelalu do të flasim për një temë tepër të rëndësishme, për rolin e xhamis në jetën e besimtarit, për rolin e xhamis në jetën e muslimanit, sepse shikojmë që roli i vërtet i xhamis është zbehur ose ndoshta tek shumë tjerë është neglizhuar, ose të shumë të tjerë për muslimanve dhe besimtarve, ndoshta nuk kanë arritur të kuptojnë dhe të mësojnë dhe të informohen rreth rolit të vërtetë të xhamisë. Me të drejtë shumë kush për njerëzve mendon se xhamia është një kult adhurimi, është një objekt që është ndërtuar vetëm për të adhuruar Allahun xhelle xhelalu në ato adhurime specifike, në ato adhurime të përcaktuara, në ato adhurime që shumë kush me ndonë se si janë mes njëriut dhe kryusit të ti, dhe nuk ka më rol tjetër përveç kësaj. Për këte kemi një hadith që e trasmeton imam Ibn Majë në sunenin e ti, nga e buhurejre për cilët se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem ka thënë, me nxha e mes gjidi hadha, lemje tihi, illa li khajrin, jetë allemuhu, au ju allimuhu, fa hua bi menzilet il mujahidi fi se Kush vjen në këtë gjami dhe nuk ka qëllim tjetër, vetëm se të mësoj një të mirë prej dituris, ose nëse e dhja të të ajap njerëzve të tjerë, a i do të shkruhet të Allahu Gjelle Gjelalu dhe do të konsiderohet si kur luftëtari që lufton në rrugë të Allahu Gjelle Gjelalu. Subhanallah, dhe gjoni me vëmëndje, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot kush vjen në këtë xhami dhe nuk ka qëllim për ndonjë adhurim konkret, ai ka falur farzin. Me xhamat, me imam, në orën e caktuar mund të jetë dreka, mund të jetë ikindia, mund të jetë sabahu, mund të jetë akşam, mund të jetë yatsia, por në këtë hadith Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na tregon diçka tjetër. Për te i asaj që quhet uh, kryerja e detyrimeve fetare për namazeve ditore, e kemi kryer ato kush vjen në këtë xhami në mënyrë që të mësoj një dituri, një hajrë, një mirësi, ose atë që ky e din vetë u njerëzve të tjerë, do të shkruhet te Allahu xhelle si kur luftëtari që lufton në rrugë të Allahut Subhanehu ve taala. Fillimisht Në këtë hadith përfitojmë dy gjëra të për të rëndësishme. Ka akoma më shumë, por do të përqendrojmi në dy gjëra. E para, pejgamberi sallallahu a.s. përna të regon që njëriu mund të shkoj në gjami, enkas për diçka specifike, krejtësisht tjetër, nga jo që njëhet të kësyri i njërzve, nga jo që njëhet të këmasa e njërzve, adhurimi i Zotit në përmjet një namazi konkret në një kohë të caktuar. Për shfar për bëhet fjalë? Për dituri. Për shfar për bëhet fjalë? Për informacion që ti të mbushesh, ti të pajisesh, ti të marrësh atë informacion ose nëse e ke tu ajapësh njerëzve të, të tjerë. Kjo është e para. E dyta, shpërblimi për këtë, do të jetë aq i madh na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si se ky njeri pra do të shkruhet tek Zoti sikur të jetë vërtet një luftëtar i cili lufton në rrugt të Allahut subhanahu wa taala përse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk na e tregoi dhe nuk na informoi se ky shpërblim kaq i madh mund të jetë edhe për njeriu i cili falet i cili mund të falë dy rekat namaz një njeri i cili ulet aty thjesht të lexojë Kur'an një njëri i cili fut, futet në gjami për të, uh, për të qëndruar aty me njetin e adhurimi si ajo që quhet i etikaf e plot adhurimet të tjera, për nga të regoj për qështjen e dituris, për të vetmen arsye se, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, kure ndërtoj gjamin e parë, sa po u fut në Medine, pra gjëje e parë që bëri pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, ishte Ndërtimi i gjamis përpare se të ndërton të shtëpin. Ndërtimi i gjamis përpare se të bënde diçka tjetër për veprave të tjera, për ndërtimeve, për objekteve të ndryshme, ndërtoj gjamin. Sepse me ndërtimin e gjamis, ndërtohet ymeti. Me ndërtimin e gjamis, drejtohet ymeti. Me drejt... me ndërtimin e gjamis, orientohen familjet muslimane, orientohet ymeti. Andaj dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po ta shikojmë me vëmendje, xhamin nuk e përdorte në funksion të adhurimeve ditore, siç janë pesë namazet dhe u, do të më thonë, mjaftohej me më kaq. Jo. Ai e kishte kthyer xhamin në të gjitha ose për e të gjitha e, detyrimeve nga një anë dhe të gjitha tyre gjërave të tjera të, të pëlqyera në jetën e përdiqme social shoqërore të besimtari dhe muslimanit. Aty ishte parlamenti, aty ishte vendi ku do të pleqëroshin qështjet, aty ishte vendi ku do të diskutoshin për halët e jumetit, aty ishte vendi kur do të bëhet bëmirsia, humanizmi, do të regot humanizmi dhe do të realizot bëmirsia. Aty ishte vendi kur ndoshta mund të mblidheshin të gjitha institucione shtetërore të në një vend të vetëm. Po, dikush mund të pyjes që ishte sepse ishte fukarallëk, ishte një rëthan ekonomike e tilë që nuk na jepte ne një hapsir dhe mundësi për të ndërtuar objekte dhe institucione se cilat më vete si kur janë sot. Po, kjo është e vërtet për deri diku. Ndërko, pejgamberi Alehi Salatu e Salam, Në të regonë në hadithin e i bën nga e buhurera, Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të thonë po na tregon se shpërblimi i dituris që merret në xhami. Edhe asaj diturie që i jepet në xhami sepse do të futesh ose do të marrësh ose do të japësh dituri, do të shkruhet te Allahu xhelle xjelalu sikur ti je një luftëtar që lufton në rrugën të Zotit, edhe nëse ke ndërtuar spitalet, edhe nëse ke ndërtuar institucionet e tjera, edhe nëse shteti me të gjitha hapsirat, me të gjitha detyrimet, me të gjitha strukturat e veta, është duke funksionuar në formën më të mirë, për sëri hadithi pe sallallahu gamberi sallallahu sallam është i përshtatëshëm dhe është koherent të realizohet një ashtu si kur e ka, e thënë vet pe sallallahu gamberi sallallahu sallam deri në ditën e gjukimit. Andaj shikojmë se, që në kohën e pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam në gjamia, ishte vendi ku mësohej dituria, ose më mirë mundë themi ishte medreseja, e vërtet, ku njerëzit mërnin mësim. E sa bukur që në kohën e pejgamberit sallallahu alejve sallem, i jep të mësim mësuesi më i mirë, i jep të mësim pedagogu më i mirë, i jep të mësim njëri u me i dashur të Allahu Gjelle Gjellalu, i jep të mësim njëri u me i dashur të nëzënësit e ti, ajo ju ishte medreseja, e pejgamberit tonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që në të njëtën ko ishte dhe gjami. Gjami dhe me në të njëtën ko. Nga ku dolen në e parë, brezet e parë të kësaj medreseje, sahabët e ndëruar dhe të respektuar të pejgamberit tonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, të cilët ishin ajshtë besnik, ishin ajshtë të sinqert, sa shumica të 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 shumica të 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 fatlum dhe shumica këtyre sahabeve nuk vdiqën në Medinë, në qytetin ku ishte medreseja, por u shpërndan anëmban botës, në vende nga më të ndryshmet, nga më të larta në atë kohë, për të shpërndar dhe për të përhapur mesazhin hynor nga një anë dhe diturinë që ata përfituan nga medreseja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj këtu del në pah dhe del dukshëm, shfaqur që ta kuptojmë në formën më të mirë kuptimin e vërtet i hadithit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i cili thot men ja e mesjidi hadha lem yatih illa li khairin yataallamuhu au yuallimuhu fa huwa bi manzilati al mujahidi fi sabilillah kush vjen në kët xhami në mënyrë që të mësoj një të mirë ose atë të mirë të mësoj njerëzve të tjerë ai do të shkruhet te Allahu xhelle xhelalu si kur luftëtari që lufton në rrug të Zotit. Dhe kjo do të vazhdoj dhe në ditën e gjykimit, Po është e vërtet që sot shkollat, institucionet arsimore, fakultetet, universitetet, të gjitha, janë të ndërtuara në formën më të mirë, jo brenda gjamis, por jashtë gjamis. Por kjo nuk të të thotë që në për gjamis sot, në botën islame, nuk kërkohet dituria për kundrazi, dituria e thel, dituria e vërtet, dituria që ti e ndjenë se është për hirtë të Zotit, jo sepse në universitetin nuk je i sinqertë, je i sinqertë, por begatia e vërtet është pikërish brenda gjamisë. Se kur kemi hadithin të sahiu imam muslimit, ku na të regon pe i gamberi sallallahu aleyhi ve që ata njerës të cilët mblidhen në gjami, në një prej xhamive në një prej shtëpive të Allahut xhella xjelalu, jet luna kitab Allah ose i tadarsonou bainhem. E recitojnë, e lexojn, bëjnë adhurim me fjalën e Zotit duke kënduar recituar atë, ose thot u mësoi njëri tjetrit, përfitojnë nga informacionet e ndryshme të marra nga fjala e Zotit nga Kurani i Famëlart, ta ata do të zbresë mëshira. ta do të zbresë zbres kënajësia shpirtërore dhe qetësia shpirtërore do t'i rëthojnë me leket me flatrat e tyre, thot pe i gamberi sallallahu aleyhu wasallam, sellem, a vodha këra humullahu fi men inda, dhe Allahu i madrishëm, do t'i përmend këta njërës në audiencën hynore, të këmë leket e pasër dhe t'lartë si për shtatë qejve. Edhe pse këj hadis që përmenda tani, këshu në form të shkurëtër, meriton të shpegohet në një emision të veçantë, por unë përmenda thjesht për argument për të treguar që ajo qetësi shpirtërore dhe prezenca me legve, më shira Allahu të gjelle Gjilalu, dhe këto merita ka ishte më dha, dhe këto vlera ka ishte më dha, nuk mund të vi në një vend tjetër, sa do të ndërtohen fakultete, sa do të ndërtohen uh, universitete dhe shkoda dhe institucion arsimore. Nuk mund të vi kjo begati, ka ishte bukur që është përmendur, në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vetëm se në gjami, përse, sepse aty është vendi, i e, dedikuar Zotit madhërishëm për adhurimet specifike, adhurimet e rëndësishme ditore të, të, besimtarit, për të takuar me njëri tjetrin, për të njohur njëri tjetrin, për të njohur realitetin dhe për të pajisur me informacionin bazë që ne duhet ta marrim për të kuptuar ç'është feja e Zotit, për të kuptuar kush është vetë Allahu xhelle xhelalu, për të kuptuar dhe vlerën e madhe të kësaj diturie, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na thot ky do të shkruaj njëri do të shkruhet tek Zoti si kur luftëtari që lufton në rrugt të Allahut subhanahu wa taala. Përse? Sepse ashtu si kur xhamia duhet të kuptojmë dhe të dëshmojmë se është institucioni më i rëndësishëm në jetën e besimtarit, e si mund të jetë institucioni më i rëndësishëm në jetën e besimtarit kur ne nuk i japim rëndësi për te i adhurimeve ditore do të japim rëndësi, sidomos në shqiptarët, sidomos në këto vende, sidomos në historinë tonë, histori e cila dëshmon dhe vërteton se janë këto xhami, ato të cilat kanë ruajtur identitetin ton kombëtar, pasi kanë ruajtur dhe identitetin ton fetar. Ne dim fare mirë që kur ndërtohet një xhami ndërtohet një kupol, ndërtohet një minare apo dy minare, rëndësishme ndërtohet një objekt që quhet xhami, dhe që të syri njerëzve, njëhet si kur kjo është një gjami, ku do adhurohet Zoti, në të njëjtën kohë në historinë tonë shqiptare, në Balkan, aty ku ka pasur gjami, gjithmon ishte një shenjë që aty ka pasur shqiptar. Dhe kjo është shumë rëndësishme. Në ato gjami është mësuar feja Zotit në gjuhën Shqipe, Në ato gjami është pjeguar feja e Zotit në gjuhën Shqipe. Në ato gjami janë mbledhur muslimanët jam bledhur shqiptarët për për të zidhur halet jo vetë me familjeve, jo vetë me muslimanve. Në plot raste, gjamit kanë dëshmuar se shqiptarët janë bledhur për të zidhur fatet e kombit, halet e kombit, për të përcaktuar fatet e kombit dhe për të zidhur halet e kombit. Pra nga një anë, ne kuptojmë rolin e gjamisë, si pas historisë e cila dëshmon dhe trashëgjimisë kulturore, dhe trashëgimisë fetare dhe trashëgimisë kombëtare që ka ardhur pikërisht nga këto xhami, kemi ruajtur identitetin ton kombëtar dhe kjo është diçka shumë e rëndësishme. Ashtu si kur ka luajtur rol xhamia për të ruajtur identitetin ton kombëtar që në kohë të caktuar kjo përbënte një luftë të vërtet ideologjike nga një anë dhe një luftë të vërtet ndoshta dhe fizike kur njerëzit ishin të gatshëm të jepnin dhe sakrifikonin jetën e tyre për të ruajtur identitetin komtar, që mos të asimiloshin, mos të shbëheshin, ashtu dhe nga ana fetare, dituria që meret në ato gjami, do të shërbej për të ndryquar, do të shërbej për të mbrojtur fejnë Allahu të gjellële gjellalu, sepse nëse në kohët e hershme dikur, habeshin fronte lufte, kur njëzit luftonin fizikisht për balë njëri tjetrit, për interesat e tyre, dhe për të caktuar fatet e tyre. Fatet është i përcaktuar nga Allahu Gjelle Gjelalu, për ne e zbulojmë ati që ka përcaktu Zoti në përmjet vendimeve tona, në përmjet lëvizeve, veprimeve dhe projekteve tona, të cilat i shërbejnë interesave tona individuale, familjare, shëshrore dhe komtare. Atere, mos harojmë që feja Zotit në të kohë kur Për shembull në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam sa herë duhej që njerëzit sakrifikonin vetveten e tyre për të mbrojtur familjet sa herë për janë sulmuar muslimanët që ndoshta me qëllim të zhdukishin masivisht sikur ishte rrethimi i Madinis në luftën e Hendekut mirëpo sot në kohët e lira që jetoj kur armiku nuk është më një armik që të sulmon ball për ball në formë frontale me armë të cilat të çojnë në zhdukje të personave, në zhdukje të ushtarëve, në zhdukje të të, të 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 të, një vendi, atëherë ne mund ta mbrojmë atë dheun ton, vendin ton, por mund të mbrojmë dhe interesat e fesë ton madhështore që na ka dhënë Allahu xhelel xhelalu nëpërmjet dituris. Duke qenë se këto bëhen në këtë formë, pra nëpërmjet diturisë, prandaj dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë a i do të marrë shpërblimin si kur tjetë luftotar që lufton në rrug të Allahut Gjelle Gjelalu, sepse feja kombi vendi nuk mund të mbrohet vetëm atëherë kur sulmohesh në përmjet armëve të reale, por mund, të, mund të sulmohesh edhe në përmjet ideologjive të ndryshme të cila duan të shtrin influensat e tyre, në mënyrë që ti të shbëhesh, në mënyrë që ti të asimilohesh, në mënyrë që ti të qkom në mënyrë që ti mos fleshme ai që je, mos fleshme i drejti të vërtetë, i reali, por ti jesh dikush tjetër në shërbim të dikujt tjetër. Andaj dhe shpërblimi i Allahu xhele xhelalu është kaq i madh. Ndërkohë, mos harrojmë hadithin tjetër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili thotë fadlul ilmi khairun min fadl el-ibadah. Vlera e diturisë është më e madhe se vlera e adhurimit. Pra, nëse ne i falëm pesë vaktet pes detyrimet tona ditore. Nëse ne agjëruam muajin e Ramazanit, dhe Ramazani një herë në vit është, a nëse flasim për namazin, namazet ditore janë sabahu, dreka, ikindia, akshami dhe namazi i atis, namazi i darkës së vonë. Pes namaze janë detyrë, nuk ka më detyrë tjetër. Për te i detyrës që ti ke me Allahun Gjelle Gjelalu për ta adhuruar atë, të nëpërmjet namazit, nuk ka vlerë tjetër adhurim Pra nuk ka ndonjë adhurim me një, një vlerë më të madhe se sa dituria. Një hadith brillant, një hadith tepër i shkurtër, por me kuptime shumë gjigande, me kuptime shumë madhështore. Fadlul ilmi, khajrun min fadlu lë ibadë. Vlera dituris është më e madhe se vlera adhurimit. Ne mund të veqohëm i madhurimet veçanta gjatë natës për të adhuruar Allahun Gjelle Gjelalu, por kjo është e dobishme për ty si njëri në raport me ë do thonë në raport njëri Zot, pra ti dhe Zoti i yt. Agjërove është mes dhe Zotit. Lexove diçka nga Kurani, është mes dhe Zotit. Bëra adhurime të ndryshme, janë mes dhe Zotit, kurse dituria është e veçantë, sepse dituria është mes dhe Zotit për të përfituar njohuri. Fillimisht të njohësh Allahun xhellal xhelalu, pastaj për te i kësaj, ti këtë dituri do të japë është të tjerë. Andaj dhe pejgamberi sallallahu sallam e ka ndaluar që njëri u të marë diturin për vete dhe mos ta përhap të kë njërzve të tjerë. Do të jesh pishtar në drequës, do të jesh njëri bamirës dhe human në përmjet diturisë dhe nuk ka bamirësi më të madhe, nuk ka humanizm më të madhe, se sa ne të shpërndajmë dhe të përhapim atë dituri që kemi mësuar vetë. Në këtë formë do të realizohet hadithi pe i gamberit, alehi salatu vë i cili thot, la ju ahadukum hatta ju hibbe li e khi hil muslim min el ma ju hibbu li nefsi. Nuk ka rritur besimin e vërtet, nuk e ka plotësuar besimin e ti, a i njëri i cili nuk dëshiron dhe nuk don për të tjerët, për vlaun e ti musliman, për khajrin dhe mirësi të ndryshme, ashtu si kur i dëshiron ato mirësi për vetë vetën e ti. Hadithi Bukhariu dhe muslimit nga nga Enesi radiallahu anhu. Nuk beson mirë, nuk ka plotësuar, nuk ka vërtetuar besimin e fort, a i musliman që nuk donë për tjeret, atë që donë për vete. Qëfar do të thotë kjo hadith? Do të thotë që unë jam i sinë, du të regohëm i sinë qertë, nuk të regohët kërë në ndihmojmë në formën më të rëndom njëri të, të për të dhënë një kafshat buk për dhënë diçka për të pirë ose një robe për aveshur. Hba, mirësia, të aveshur. Ha, bëmirësia vërtetë, dhe humanizmi vërtet është atëherë kur ne pajisim njëri tjetrin me dituri, informojmë njëri tjetrin për gjërat që nuk i dim, mundohemi të rrisim nivelin ton arsimor dhe shkencor. Atëherë do të kuptojmë se vërtet ne një e duam njëri tjetrin sepse kur ne mësojmë njëri tjetrin, përfitojmë nga njëri tjetri bashkarish do të konsolidomi më shumë në përmjet dituris dhe kjo diturit do të nabëj që të tishmangim sfidat dhe sprovat të dimë si të përbalojme me sfida dhe sprovat, të dimë si të menagjojme sfida dhe sprovat, jo se cili në frim individuale, por të gjithë bashkë në frim kolegjale. Me lejnë Allahu Gjelle Gjelalu, pasim pauzët të shkudur, do të këthemi shpegimit hadithit në pjesën e dy të emisionit me lejnë Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ja ku jemi në pjesën e dytë të misionit për të përmbyllur shpjegimin e hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili i jep një rëndësi të veçantë diturisë e cila merret në xhami. Por mos harrojmë që kjo nuk do të thotë që ne të ngujohemi në xhami dhe mos shkojmë në shkollë. Të ngujohemi në xhami dhe mos shkojmë në fakultet, mos të ndjekim diturit e ndryshme të cilët detajet e shkencave të ndryshme janë zjeruar a shumë, janë zjeruar a shumë, sa nuk mundet do të njëriu të qëndroj 5 orë, 6 orë në gjami, ndërko që edhe populata është tuar, dhe hajde të ta akthejmë të një gjami, diku shfalet, diku shpjegon uh, matematikën, dikush shpjegon shkencat të tjera, dikush uh, jo, ja. Lituria ka nevoj për vendet posaqme dhe në historinë islame, shkollat e ndërtuar jashtë gjamis, por jo duku larguar nga gjamia dhe kjo shumë e rëndësishme. Sepse, kemi nevoj për diturit shpirë të për pare se të marim ato diturit mondane. Jemi, e kemi te të nevojshme për të marë, dit, për të pajisur me diturit shpirtërore, sepse, ku mund të bëhet njeriu i sinqert, të mësoj ç'është i sinqerti, se ç'është sinqeriteti dhe të mësoj si të kuroj vetveten e tij nga sëmundjet e zemrës për të qenë besnik dhe sinqert, këtë nuk ta mëson universiteti dhe as një fakultet prej univer... në brenda një universiteti të madh, dhe as një shkollë për shkollave të ndryshme, dhe as një institucion arsimor për institucione arsimore të larmishme. Nuk mundet sepse, domethënë, korikula është e tilë që nuk meret me besnikri dhe sinceritetin e brendshëm. Besnikëria dhe sinceriteti i brendshëm mësohen në gjami, sepse aty shfaqet vërtet, ana shpirtërore besimtarit pasi ka adhuruar Allahun Gjelle Gjelalu, dhe këtu fillon sinceriteti. Sinceriteti fillon nëse unë u futan në gjami, nuk u futa thjesht për të falur një namaz, por për të adhuruar një Zot të vetëm i cili më krijoi, për t'ju lutur një Zot të vetëm i cili më furnizoi, për të shprehur nga një Zot i vetëm i cili vetëm tek ai janë burimet e mirësive dhe të begative. Dhe njerëzit nuk kanë gjë tjetër vetëm se i shërbejnë njëri-tjetrit për gjëra që ata kanë mundësi, por janë të kufishëm, kanë limite kurse burimi i vërtetë i begative që nuk mbaron asnjëherë është vetëm nga Allahu xhelle xhelalu. Në xhamiun mësova që ky adhurim që un bëra e bëra vetëm për këtë Zot të cilit vetëm atij i mbështetem dhe vetëm prej tij ndihmën kërkojmë. Dhe pas kësaj do të pajisemi me diturinë që na mëson se ç'është sinqeriteti, ç'është bindja, ç'është ç'është besnikëria, ç'është të jesh pranë një muslimani pa interesa, edhe të kryesh një adhurim për Zotin pa interesa, vetëm e vetëm për të fituar kënajsin e ti. Ato së mundit të zemrës për cilat ne kemi folur në emisionet të kaluara, janë gjyrat të cilat mësohen në gjami e, me e, njërzit e ditur, me mësuesit e sinqert, për të vetëmën arsye se nuk mund të jemi dhe në shkencat të tjera, për te shkencave islame, nuk mund të jemi mjek të mirë, ingjinjer të mirë, arkitekt të mirë, nuk mund të jemi specialist të fushave të ndryshme, thjesht se do të thonë të jemi të rregullt, të saktë, të përpikt, dhe të sinqert, nëse ne nuk kemi kuruar vetveten ton. Mirë, por nëse njeriu don të di se si të kuroj vetveten, vendi më i mirë është xhamia, për të vetëm arsye se aty Allahu xhelle xhelalu ka çuar begati. Ka çuar një begati të veçantë që ne nuk mund të dalim dot përtej anës shpirëtërore, pra duku mjaftuar vetëm me botën fizike, duke lënë më njanë botën shpirëtërore. Dhe këtë të mëson dituria islame, dhe këtë të mëson gjamia, andaj dhe vëlezër dhe motra, du kuptojmë që ajo gjami, e cila është ndërtuar dhe në syrin e njerëzve, duke të si është bërë, është ndërtuar vetëm për të adhuruar Allah unë gjele gjilalu në përmjet namazeve ditore, do të nëse ne besojmë vetëm kaq dhe asgjë tjetër përveç kësaj, atëherë ne kemi keq kuptuar Islamin ton. Ne kemi keq kuptuar, nuk e kemi arritur të kuptojmë qëllimin ton të vërtet, dhe me të drejtë një shumë njerëz mund të mendojnë se Islami duhet të jetë brenda mureve të xhamisë dhe nuk ka pse të dalë për i aty, ndërko pe i gamberi Muhammed sallallahu aleyhi wasallem, në kaftuar në shkenca konkrete, Në kaftuar në dituri konkrete, shkenca që nuk janë dritë për dritë, shkenca fetare që, në më thonë, lidhen me shpegimin e një jeti kuranor, apo shpegimin e disa hadithet të i gamberi, sallallahu aleyhi wa sallam. Vetë Allahu i madhërishëm në ka mësuar në Kur'anin femelartë dhe në ka të reguar për shkencat veçanta, duke filluar nga anatomia dhe biologia duke filluar nga aritmetika dhe matematika, mënyra ndarjes e ndarjes së trashëgimisë në hise të veçanta që lidhet me aritmetikën, lidhet me, domethënë me disa ekuacione sa do thjesht sa qofshin ato, por janë pjesë që i ka përmendur Allahu i Madhërisëm. Shkenca të ndryshme janë përmendur për të kuptuar që Allahu Gjelle Gjelalu, si kur thot në një prejeteve kuranore, se nurihim ajatina fil afaki wa fi enfusihim, hatta jetë e bejena lahum anahul haqë. Ne do t'ja bëjmë të mundur shenja tona të qarta, argumente tona të forta, kujt, atyre njerëzve të tjerë, mohuezve të cilët mohojnë, Nuk duan ta njohin Zotin e tyre dhe nuk duan të pranojnë fenë Zotit dhe as Kur'anin fjalën Allahu e Allahut xhelle xjelalu apo Muhammedin sallallahu alaihi wasallam si rob dhe i dërguar dhe profet dhe pejgamber i Allahut xhelle xjelalu. Do t'ia bëjmë të qarta shenjat tona, thot Allahu i madhërisëm, në horizonte dhe në vetveten e tyre, pra nëpërmjet shkencave që lidhen me këtë çështje, derisa ata të dëshmojnë që ai Kur'an është i vërtet, është prej Allahut xhelle xjelalu. Ky është një prej ajeteve të shumta ku Allahu i Madhërisëm po na hedh dridh rreth rreth diçka rreth shkencës në përgjithësi, që do të thotë adhurimi dhe feja nuk janë diçka që i përkasin vetëm kufive të mureve të xhamis, që ndrosh aty pranë dhe ti nuk ke se nuk ke pse të dalësh jashtë, përkundrazi si ti duhet të besosh që nëse kjo fe madhështore është fe universale, nuk është kultur nga kulturat nuk është një ideologji nga ideologjitë nuk është një alternativë nga alternativat por është alternativa e vetme që Allahu xhellahu xjelalu ka sjellur për njerëzimin, për shpëtimin e njerëzimit. Ka sjellur për njerëzimin, për sinqeritetin e njerëzimit, ka sjellur për njerëzimin, për mbarvajtjen e këtij njerëzimi. Andaj dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin profetik me cilin e prap e nisëm kët kët emision dhe do ta përmbyllim tani me nxa e mesjidi hadha lem yatihi ila li khairin yataallamuhu au yuallimuhu fa huwa bi manzilati al mujahidi fi sabilillah kush vjen në kët xhami të mësoj një dituri, një khajr, një mirësi, ose atë që ka dhe e din të ajap njerëzve të tjerë, a i do të shkruhet e këzoti si kur është luftetar që lufton në rrug të Allahut Gjelle Gjelalu. Elusim lusim Allahun e madhërinshëm të na bëj njerëz musliman dhe besimtar, të cilët të janë të dobishëm me aftësitë e tyre, me dituritë e tyre, me shkencat e tyre për mbar njerëzit, qofshin ata musliman ose jo musliman. Walhamdulillahirabbil alamin. Mm